Të ndëruar shikues, përshëndetje. E nisim këtë edicion me informacionet e fundit sa i takon vrasjes së një personi dhe plagosjes së tre të tjerëve pas mesnatës në një kafene në fshatin Runik të Skënderajt. Sipas raportimeve, merret vesh se dy persona të maskuar kanë hyrë në kafene dhe kanë shtënë me armë zjarri. Më pas, ata janë larguar në drejtim të panjohur. Policia njofton se në cilësi të provave materiale në vendin e ngjarjes janë gjetur dhe konfiskuar disa gjoja. Heturësit e sektorit rajonal po punojnë intensivisht për identifikimin dhe arrestimin e kryerësve të veprës si dhe zbardhjen e kësaj vepre penale. Motivet e vrasjes ende nuk dihen, ndërsa familjarët e viktimës nuk kanë pranuar të flasin rreth rastit. E tre personat e plagosur pas mesnatës në një lokal në Runik të Skënderajt po trajtohen në qendrën klinike universitare të Kosovës, raportohet se dy prej të plagosurve janë jashtë rrezikut për jetë, ndërsa të tretit i është amputuar këmba dhe gjendja e tij nuk është e mirë. Kështu ka deklaruar për RTK mjeku kujdestar në intensivën qendrore të ÇKUK-s, Betim Merdiu. Për ndryshe që nga e premtja javës së kaluare deri më sot, Kosova është rënditur nga tri ngjarje të rënda, tri vrasje të ndryshme që kanë ndodhur në tri komuna të ndryshme, kanë rezultuar me 3 persona të vrarë, dhjetra të lënduar të plagosur. Nga 3 rastet, 4 persona vazhdojnë të mbesin arrati, njëri për ngjarjen që ndodhi në Bon Vivant të premten e kaluar, tjetri për vrasin në Klin që ndodhi të hënën, edhe ty të dyshuarit për vrasin në Runik të Skënderajt. Nga orët e mëngjesit, nga ora 8 të sjallë një person nga sala e kirurgjisë urgjente, pas një intervenimit si pasoj plagës se morëm armë zjarri, ku kanë punuar ekipa kujdesare ortoped, kirurg vaskular, kirurg plastik, ka qenë një pacient një gjendje shoku të rënd hemoragjik, ku është ranimuar në sallë, dhe nga ora 8 e mëngjesit sjellën në mjekimin intensiv qendror, ku pacienti është intubuar, është në aparat respirator, është në monitorim, është ranimuar me gjak, si pasoj e shokut hemoragjik, gjendja e pacientit mbetet akoma rënduar, është në intubuar, është në ventilim mekanik. Puna jonë që bëjmë është ranimimi i gjakut dhe produktet e gjakut, shoku i shokut të hemoragjik dhe pastaj pjesa tjetër ngelet për cilët. Ata dy plagues tjerë kanë trajtimin jonë të marrë në klinikat adekuate aty ku është trajtimi i tyre që është u bërë. Për momentin, ne kemi pranuar vetëm një pacient nga sala urgjente si pasojë lëndimeve të armë zjarrit. Për fat të keq, këtë muaj ka pas ngarkesë në mjekim intensiv qendror. Pjesa e pacientëve kanë qenë pacientët e rastet komunikacionit në trafik, të aksidentuarve, të aksidentuar. Mjekim intensiv qendror ka kapacitetet 21 shtretër, në gjithmonë kemi qenë me kapacitet të mbushur këtë vit. Shkaki traumave, pjesa tjetër ka qenë pjesa intensive e kirurgjisë. Lideri AK-s Ramush Haradinaj e ka fajsuar qeverinë e Kosovës për vrasjet e fundit në vend. Sipas Haradinajt, siguria publike po cënohet nga mungesa e vizionit të qeverisë dhe Ministrisë së Punëve të Brendshme. Qasja e gabuar e qeverisë dhe MPB-s, duke zhvendosur elementin kyç në shoqëri, sigurinë publike, brenda agjendës së saj puro politike, kanë bërë që elementet me prirje kriminale të organizohen në banda të cilat sot cënojnë të papenguara jetën e qytetarëve, ka shkruar Haradinaj. Ai thotë se siguria publike në vend tashmë po sfidohet nga bandat armatosura të cilat nuk zgjedhin as cakë as vend për të terrorizuar qytetarët. Vrasjet e ditëve të fundit përfshirë edhe vrasjen e një shtetasi të huaj, janë treguesi më i mirë për pasigurinë dhe kërcënimin që u kanose qytetarëve si në rrugë, ashtu edhe në ambiente publike, lokale, hoteliere e gjeti u shkruan Haradinaj. Zëvendës Ministri i Mjedisit Avni Zogjani ka bërë të ditur se i ka ndërguar dy raste në Prokurorinë Speciale për siç thaj dyshimit për shkerje të rënda të ligjit. Zogjani bën të ditur se rasti i parë ka të bëjë me hapjen e procedurës për trajtimin termik të mbeturinave, për cilin grupet e ekspertëve kanë gjetur shkelje serioze dhe dyshime për manipulim të dhënave e dokumenteve. Sipas tij, rasti i dytë po ashtu ka të bëjë me dyshime për keqpërdorime serioze në fushën e ujrave, të cilat punë, sipas raportit të bërë nga grupi ekspertëve, janë bërë pa kritere me shkelje serioze.
E Ministri a Drejtësisë Albulena Agjiu ka bërë të ditur se është proceduar për në qeveri koncept dokumenti për themelimin e gjykatës administrative. Ajo ka thënë se ky është një tjetër zotemi cili po përmbushet, teksa ka vlerësuar se në këtë gjykat do të adresohen edhe zgjidhjet e kontesteve nga marrëdhëniet e punës. Themelimi i gjykatës në fjalë përmbyll krijimin e infrastrukturës ligjore në fushën e drejtësisë administrative, rrit dukshëm efikasitetin e zgjidhjes së lëndëve dhe lehtëson qasjen e qytetarëve në drejtësi administrative, ka thënë Hagjiu. Vlerësimet e Bankës Qendrore të Kosovës sugjerojnë për një rritje reale ekonomike prej 4% në tremujorin e 2 të këtij viti, derisa vlerësimet e Agjencisë së Statistikave të Kosovës sugjerojnë se ekonomia shënoi një rritje prej 3.9% në tremujorin e parë, kështu thuhet në raportin e fundit të BÇK-s, vlerësimi tremujori i ekonomisë. Sipas raportit, kërkesa e brendshme vlerësohet si faktori kryesor që ka kontribuar në këtë rritje ekonomike gjatë këtij tremujori. Raporti thotë se investimet vlerësohet të kenë pasur një efekt pozitiv në aktivitetin e përgjithshëm ekonomik, ndërsa konsumi rritjet e ngadalësuar, kryesisht për shkak të inflacionit të lartë. Për sa i përket tregtisë së jashtme, vlerësohet se eksportet neto kanë pasur ndikim negativ në rritjen e aktivitetit ekonomik. Tani uftojmë të ndiqni një intervistë me Gzim Shalën nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, lidhur me reformën e drejtësi, cilën e ka zhvilluar kolegi Arlinda Sejda. Ne do të kthehemi me lidhje tjera direkte, informacione tjera vetëm pas pak. Instituti i Kosovës për Drejtësi është në vazhdimsi afër proceseve, them kështu, duke qenë afër zhvillimeve dhe duke bërë hulumtime në vazhdimsi. Do doja të nisim pa dyshim këtë bised sa i përket një procesi i cili po përflitet tash e shumë kohë dhe i cili do duhej të realizoj në mënyrë që shumë aspekte të drejtësisë ndoshta të zënë vend. Nisim me vettingun, çfarë po ndodh? Fillimisht, Instituti Kosovës për Drejtësi ka qenë e pola që ka dhënë rekomandimin për zhvillimin një procesit të vetingut dhe në sistemin e drejtësisë dhe një rekomandimi tillë ka orë si rezultati gjetjeve praktike gjatë monitorimit të sistemit të drejtësisë dhe mbi bazën e këtij monitorimi dhe kemi gjetur se zgjidhja e vetme për këndeljen dhe për kthimin në binor të sistemit të drejtësisë është zhvillimi një procesi të vetingut. Realisht do të thotë qeveria ka ordhur në pushtet me premtimin për të realizuar reforma të mëdha, ndër cilën do të më të mëdha janë procesi i vetingut dhe reforma në Këshillin Prokurial të Kosovës. Proceduralisht do të thotë deri më tani ligji amandamentit kushtetuese për zhvillimin e procesit të vetingut janë duke u shqyrtuar nga ona e gjykatës kushtetuese. Do të thotë në secilin rast kur kemi një procedurë për ndryshimin e kushtetutës, domosdoshmërisht se ndryshimet e propozuara duhet të trajtohen nga ona e gjykatës kushtetuese. Mirë po, edhe në këtë rast ka pasur një vonesë të parësyshme nga ona e qeverisë së Republikës së Kosovës. Në qershor të vitit 2022, Komisioni Venecias kishte nxjerr opinionin e saj lidhur me vettingun në Kosovë dhe vetëm në mars të vitit 2023 do të thotë ishin draftuar dhe propozuar formalisht amandamentet të cilat më pastaj kishin shkuar në gjykatë kushtetuese. Dhe sikur të veprojmë më shpejt, ndoshta tash do të ishim në një situatë që ndoshta do ta kishim edhe vendimin e gjykatës kushtetuese. Po ritheksoj do të thotë reforma më e madhe që duhet të ndodhë për të cilën është zotuar kjo qeveri është vettingu. Mirë po, praktikisht deri më tani edhe proceduralisht jemi largë. Mos të harrojmë faktin se edhe mas miratimit, nëse eventualisht ndodhë miratimi i amandamenteve kushtetuese, duhet të miratohet edhe një ligj i ri, i cili po ashtu mund të jetë subjekti i trajtimit nga ona e gjykatës kushtetuese dhe ne jemi vetëm në pothuajse në përfundim të vitit të tretë të kësaj qeverie. Në fakt, Gzim, a dihet, a i ka zbatuar Kosova rekomandimet e Komisionit të Venecias sa i përket procesit të vetingut? Fillimisht do të thotë propozimi fillestor ka qenë që procesi të vettingut të nënshtrohet gjithë gjyqtarët dhe gjithë prokurorët. Do të thotë kjo iniciativë është reduktuar nga ana e Komisionit të Venecias që ka marrë që ka dhënë rekomandimin që vettingu të zhvillohet vetëm në raport me krerët e sistemit të drejtësisë, përkatësisht antarët e KGK-s, KPK-s, kryeprokurorët dhe kryetorët e gjykatave. Dhe në këtë frymë do të thotë ka shkuar edhe draftimi do të thotë i akteve të tjera të
nevojshme, mirë, po, por riteksoj do të thotë se deri më tani jemi ende larg dhe për më tepër ne ende nuk e kemi qëndrimin dhe ende nuk e dim se si do të bëhet në kuptim të votave të përfaqësuesve të listës sërbse, sërbska në kuvend, për shkak se kërkohet edhe vota e tyre që një amandament kushtetues të miratohet dhe ne ende nuk e dim këtë. Mirë, po, vettingu prapë se prapë mbetet i pa alternativë. Faktikisht edhe dje kryeministri i Republikës së Kosovës tha që zgjidhja është vettingu. Mirë, po, kur e shohim mënyrën se si ai e trajtoi sistemin e drejtësisë, në atë mënyrë që e kritikoi sistemin e drejtësisë, madje tha edhe për rastin e Dardan Krivoçës se i njëti u dënua për shkak të presionit të publikut. Në një vend ku sundon ligje, këto deklarata janë të papranueshme në çfarëdo forme. Nuk i takon kreut e ekzekutivit të ndërhyjë në një pushtet tjetër që është ai gjyqësor përkatësisht sistemi i drejtësisë dhe që të drejtoj kritika. Për më tepër duhet ta kemi një çështje parasysh. Kur flasim për dështimet e sistemit të drejtësisë, edhe kryeministri dhe gjithë aktorët e tjerë duhet ta dinë se ky sistemi i drejtësisë do të thotë nuk po i amneston vetëm qytetarët, po i amneston edhe politikanët, përfshirë edhe politikanët që janë pjesë e partisë në pushtet. Ta morim shembull rastin e Xhelal Sfeqës. Ka pasur një akt akuz aktive për disa vepra penale huliganizëm, sulm ndaj personit zyrtar nëse nuk gaboj e tjerë, të cilat janë kryer në vitin 2013. Dhe përkundër faktit që kemi treguar vazhdimisht se kjo lëndë është afër parashkrimit, se nuk po procedohet rosti, kishte qenë rosti i vjetër, ky rast do thotë ka arritur parashkrimin dhe ka dështuar sistemi i drejtësisë dhe që rosti ndaj ministrit të punëve të brendshme zotit Xhelal Sfeqla nuk ka marr epilog dhe që edhe vepra penale për të cilët ai ishte akuzuar do thotë ishte huliganizëm sulm ndaj personit zyrtar të tjerë. Për këtë arsye kur kryeministri thotë se sistemi i drejtësisë po amniston persona të caktuar, duhet ta ketë parasysh se është po ky sistem që amniston edhe politikan përfshir edhe ministrin e sinë rastin konkret ministrin e punëve të brendshme që zotrin Xhelal Sfeqla. Por gjithsesi kemi parë duke qenë afër këtyre proceseve, kemi parë që edhe në të kaluarën ka pasur raste të tilla dhe lënd të cilat janë parashkruar. Do doja të ndalësha edhe te një detaj dje u tha në mbledhjen e qeverisë që tash e sa muaj do të thotë procesi i vettingut ka mbetur në kushtetuese. Gzim apo stërgjatët kjo çështje? Sa i përket kushtetuesës? Fillimisht rasti në gjykatën kushtetuese ka shkuar me 2 mars të këtij viti. Tash jemi do të thotë në gusht që i bie për rreth 5 muaj e gjysmë rastësh duke trajtuar nga ana e gjykatës kushtetuese. Nuk e dim ndoshta se kur do të marrë vendim gjykata kushtetuese. Mirë, po, praktika thotë deri më tani dhe është një praktikë e njohur se gjykata kushtetuese nuk merr vendim për një muaj apo dy, veçanërisht në një rast kaq të komplikuar siç është rasti për zhvillimin e procesit të vettingut. Për shkak se duhet të konstatoj nëse çfarë do dispozite e amandamenteve të propozuara pakson të drejtat e njeriu të garantuara me kapitullin 2 të kushtetutës dhe me kapitullin 3 të kushtetutës, sipas jurisprudencës së kësaj gjykate. Mirë, po, po e ritheksoj, një vonesë të parësyshme ka posur vetë qeveria, për shkak se në qershor të vitit të kaluar e ka posur para vetes opinionin e komisionit të Venecias, dhe më pastaj do thotë lënda është ka kaluar në kuvend dhe kuvendi deri më 2 mars nuk ka arritur që ti procedoj këto amandamente në gjykatën kushtetuese. Dhe kjo është arsyeja pse po them se ka pasur një vonesë të parësyshme që ndoshta sikur të kishte vepruar vetë qeveria më me efikasitet, ndoshta sot do të ishim shumë më afër një vendimi nga ana e gjykatës kushtetuese. Në fakt përmendët shumicë votave madje që duhet të jetë e përfshirë në votim edhe lista sërbe, çfarë nëse nuk do të ketë vota nga ana e tyre? Realisht, kushtetuta është e qartë në këtë drejtim. Procedura amendamentuese kërkon shumicën e dyfeshtë, do thotë edhe shumicën e përfaqësuesve të komuniteteve që nuk janë shumicë në Kosovë. Dhe për këtë arsye, do thotë ndalet procesi. Dhe si rrjedhoi, do thotë nuk ka mundësi që të zhvillohet procesi i vettingut. Çdo zhvillim i procesit të vettingut pa amendamente kushtetuese nuk mund të quhet vetting, për shkak se mekanizmat e disiplinimit, vlerësimit të performancës e tjerë aktualisht janë nga Këshillit Gjyqësor të Kosovës dhe nga Këshillit Prokurial të Kosovës. Dhe gjetjet që ndërtojnë argumentin se po këta mekanizma kanë
dështuar është arsye pse kërkohet vetingu. Pra, kërkohet një amendament kushtetues që për qëllime të proceset të vetingut e bort përgjithsin nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës dhe Këshilli Prokurial i Kosovës tek organet e tjera që do ta zhvillojnë procesin e vetingut. Dhe për këtë arsye do thotë definitivisht nëse nuk i kemi ato vota, një proces i tillë nuk mund të vazhdojë tutje dhe kushtetuta është e qartë në këtë drejtim. Në anën tjetër, nëse po shpejtohet në fakt sa i përket gjithë sistemit të drejtësisë dhe atë se çfarë përfshin procesi i vetingut, kjo vonesë sa po e penalizon tër këtë zinxhir i cili ndoshta me realizimin e procesit të vetingut do të marrë një kahje tjetër. Fillimisht do thotë qeveria në fillim kishte miratuar edhe koncept dokumentin për zhvillimin e proceset të vetingut në sistemin e drejtësisë. Dhe brenda po këtij koncept dokumenti ishin edhe afatet kohore se si do të trajtohej procesi i vetingut dhe që nëse i njëjti do të realizohej ne do të ishim shumë më përpara me procesin e vetingut sesa që jemi aktualisht. Problematike është fakti se nuk ka një planifikim adekuat, nuk reflektohet do të thotë ajo që thon aktorët qeveritar në raport me politikat që bëjnë. Qeveria aktuale ka ardhur në pushtet për të ndërmarrë reforma të mëdha në sistemin e drejtësisë. Drejtësi dhe punësim ka qenë slogani kryesor kur ka ardhur në pushtet. Dhe po morë parasysh janë miratuar ligje të caktuara, dy reformat më të mëdha, e që është ajo e vetingut dhe e reformës në Këshillin Prokurial të Kosovës, janë reforma që ende si kemi parë. Do thotë po morë parasysh ndoshta veprimeve, po flasim do thotë për një kohë që janë bërë rreth 2 vite e gjysmë që kur qeveria e re ka morë detyrën dhe jemi ende larg këtyre proceseve dhe pikërisht është kjo problematika. Ta morim shembull rastin e Këshillit Prokurorial të Kosovës. Pikërisht këtu do doja të ndalësha, ndoshta ta sqaroj më shumë për shikuesit, është një proces i cili po zvarritet. Pikërisht ligji për Këshillin Prokurorial, gzim çfarë po ndodh aktualisht tash e pas sa kohësh? Fillimisht do thotë Instituti i Kosovës për drejtësi vazhdimisht ka thonë që reforma në Këshillin Prokurial të Kosovës është e domosdoshme dhe në këtë drejtim do thotë kemi përkrahur edhe qeverinë e Republikës së Kosovës kur kanë ndërmarrë veprime për reformimin e Këshillit Prokurial të Kosovës. Ky Këshill i Prokurial i Kosovës ka dështuar në disiplinimin dhe bajtjen e llogaridhënës të sistemit të drejtësisë për shka edhe e ka humb e ka zbe edhe besimin e publikut në sistemin e drejtësisë dhe gjitha pothuajse të gjitha problemet të cilat i atribuohen sistemit prokurorial automatikisht i atribuohen edhe Këshillit Prokurial të Kosovës nëse i njëjti nuk ka ndërmarrë masa. Tash ne kemi një situatë që gjykata kushtetuese e Republikës së Kosovës ka konstatuar se se ligji që ishte miratuar në kuvend është në kundërshtim me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Mirpo, tani më qeveria ka miratuar projekt ligjin e ri për Këshillin Prokurial të Kosovës, i njëjti ka shkuar në kuvend dhe kryetari i kuvendit e ka përcjell në Komisionin e Venecias. Përmbajtja e këtij ligjit është prapë në kundërshtim me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Për më tepër është edhe në kundërshtim me qëndrimet që kishte dhënë opinioni i Venecias në raport me projekt ligjin e parë sa i përket numrit të anëtarëve që duhet të ketë Këshilli Prokurial i Kosovës. Dhe tash ne në një farë forme mund të themi që ndoshta po dalim edhe jo serioz edhe para Komisionit të Venecias, për shkak se Komisioni i Venecias po na tregon se një zgjidhje me një numër të madh të anëtarëve të Këshillit Prokurial të Kosovës, ashtu siç e ka propozuar qeveria, nuk është zgjidhje në rastin e Kosovës, për shkak të numrit të vogël të prokurorëve, ndikimeve në buxhet etj. Dhe ne pikërisht një listë asoj natyre po ja dërgojmë Komisionit të Venecias. Çortëzi nëse e shohim se si ndërtohen procedurat sipas këtij projekt ligji në Këshill për bërja Këshillit etj. Çortëzi ky ligj rrezikon që prapë të rrëzohet nga ana e gjykatës kushtetuese. Ndërsa aktualisht cila është përbërja dhe si po funksionon? Aktualisht është në përbërje korporatiste që nuk është adekuate dhe që këtë ka thënë edhe Komisioni i Venecias dhe gjetjet e rishikimit funksional të sistemit të drejtësisë. Mirë po, në vitin 2021, Qeveria e Republikës së Kosovës ka miratuar strategjin për sundim të ligjit. Kjo strategji është derivat i procesit të rishikimit funksional të sektorit të sundimit ligjit që në një farë forme ka skenuar gjithë sistemin e drejtësisë. Dhe rekomandimet e dola nga procesi i rishikimit funksional
Nacional rekomandojnë uljen e numrit të antarëve të Këshillit Prokurial të Kosovës dhe rikompozimin e tij. Ndërsa sipas projekt ligjit të ri deri në përfundim të mandatit do të antarëve aktual, Këshilli Prokurial i Kosovës do të ketë 19 antarë dhe që kuorumi në Këshillin Prokurial të Kosovës do të mvaret nga antari i zgjedhur nga ana e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Pra, për posë që e prek funksionimin bazik që ka Këshilli Prokurial i Kosovës sipas Kushtetutës së Republikës së Kosovës është edhe në kundërshtim me strategjinë për sundim të ligjit të cilën e ka miratuar vetë qeveria e Republikës së Kosovës. Dhe kjo mënyrë do të thotë e veprimit paraqet një rrugë të gabuar drejt reformave në sistemin e drejtësisë. Po flasim tash për reforma që gjithë pajtohemi se duhet të ndodhë. Gjithë pajtohemi se duhet të ketë një reform në sistemin e drejtësisë. Realisht do të thotë ne vazhdimisht si shoqëria civile, si media, si shoqëria në përgjithësi, vazhdimisht i atribon kritika për çështjet e ndryshme të sistemit të drejtësisë dhe që kjo ngrit domosdoshmërinë për një reformim. Mirë po, nuk mund të ndodhë një reformim i kësaj natyre. Për ta marrim edhe një shembull. Për shembull, qeveria është ankuar që aktorët qeveritarë janë ankuar që në shumë raste prokurorët mbyllin lëndët për kundër faktit që kanë prova para vetit. Dhe që ne kohë më parë kishim rekomanduar që në përputhje edhe me obligimet kushtetuese të garantohet një mjet juridik gjyqësor ndaj vendimeve të prokurorit të shtetit. Pra, nëse unë e paraqes një kallëzim penal në prokurori, prokurori e mbyll atë, unë të kem të drejtë të ankohem në gjykatë ndaj vendimit të prokurorit për mbylljen e rastit. Dhe këtë pikërisht këtë nuk e ka bërë as qeveria, as kuvendi në momentin kur ka miratuar kodin e ri të procedurës penale. Pra, ka lënë një mjet juridik, mirë po e ka lënë brenda prokurisë së apelit, pra jemi ende brenda sistemit prokurial dhe po këtë nuk e ka garantuar në kodin e procedurës penale. Për këtë arsye po them se kritikat të dhëna dhe të cilat nuk duhet të qëndrojnë, nuk është qeveria për të kritikuar, është për të miratuar ligje, reforma, për të suportuar kuvendi me buxhet sistemin e drejtësisë etj. Etj. Mirë po them që kjo mënyrë se si deklarohet për sistemin e drejtësisë, për problemet në sistemin e drejtësisë, qortazi nuk është e sinkronizuar me veprimet e ndërmarra dhe që mungon një planifikim adekuat dhe mungojnë suksesi i iniciativave të cilat qeveria dhe kuvendi synojnë të realizojnë. Gzim, jemi të drejtësia, gjithmonë po flasim për sistemin e drejtësisë zinxhir. Në fakt, sipas raporteve, hulumtimeve, del se ka paknaqësi edhe nga ana e qytetarëve që në një mënyrë ose në një mënyrë tjetër janë të përfshirë në sistemin e drejtësisë. Çfarë thonë të dhënat tuaja si po funksionon gjyqësori në fakt? Kemi realizuar në vazhdimësi edhe materialet të ndryshme, mirë po a mund të më thoni cilat janë statistikat e kove të fundit, si po funksionojnë gjykatat nëse flasim edhe në mbajtjen e seancave dhe proceseve gjithmonë, i atribuem pa dyshim edhe ankesave të qytetarve. Fillimisht nëse flasim për gjykatat, për sistemin gjyqësor, nuk mohohet fakti se Këshilli Gjyqësor i Kosovës ka ndërmarrë reforma shumë pozitive kove të fundit, si në kuptim të transparencës, si në kuptim të llogaridhënies dhe fushat të tjera. Pra, ka një progres të theksuar në Këshillin Gjyqësor të Kosovës dhe ka iniciativa të mira të cilat janë në proces e sipër dhe qortazi kjo është për të përshëndetur krahas një sër çështjesh të tjera të cilat nuk janë ndërmarrë ende dhe që duhet të merren nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës, ka pasur iniciativa pozitive. Mirë po, në secilën fushë do të thotë vazhdojnë fatkeqësisht disa prej problemeve të vjetra. Do të thotë ndoshta nuk kemi mundësi me i përmend të gjitha, mirë po përmendim do të thotë një në drejtësi civile, një në drejtësi penale. Për shembull në vitin 2018 kur e kemi publikuar një raport për drejtësinë civile, kishim gjetur se numri rasteve civile do të thotë kishte një trend në ulje. Mirë, po ky trend ishte shumë i ulët. Dhe ne rekomandonim që të ngritet efikasiteti dhe që të rritet ky trend i uljes në mënyrë që të arrijë një farloj stabilizimi i lëndëve. Në atë kohë ishin rreth 44.000 lëndë civile. Sot në gjykata kemi rreth 100.000 lëndë civile. Pra, më nuk flitet për trend në ulje, mirë po për mbi dy fishim të rasteve civile. Dhe kjo ka ollë do të thotë jo vetëm për fojën e gjyqësorit, nuk mund të t'i adresojmë këto. Ka ordhur për shkak se për shembull, tek rastet e kontratave kolektive nëse i marrim. Qeveria, institucionet e tjera
qendrore, lokale, e tjere tri, administrata publike në përgjithësi, nuk ka zbatuar obligimet që dolin nga kontrata kolektive, dhe që qytetarët janë detyru që me ju drejtu gjykatës për këtë çështje, dhe që kjo çështje, përpos që e ka dëmtuar buxhetin e Republikës së Kosovës, për shkak se në vend të vetëm obligimit sipas kontratës kolektive, tani më është dorësuar të paguhen edhe shpenzimet procedurale, shpenzimet e përfaqësimit e tjerë e tjerë, kjo çështje ka ngarkuar edhe gjyqësorin me lëndë, dhe që në një farë forme, tani më është krijuar një katrahur dhe që numri i rasteve civile fatkeqësisht shkon dhe ngritet vazhdimisht. Nëse flasim në drejtësinë penale, vazhdon të jetë problem për shembull politika ndëshkimore. Ne po shohim do të thotë vazhdimisht do të thotë kritika edhe në kuptim të rosteve kur përshuim persona të përfshirë në kriminalitet që po thuhet se kanë qenë recidivisht. Fatkeqësisht do thotë kjo çështje po është e përsëritur në sistemin e drejtësisë. Po kemi raste do thotë që persona të caktuar kanë qenë me 10 herë të dënuara dhe në asnjërin rast nuk kanë qenë të dënuar nuk kanë qenë të dënuar me burgim efektiv. Kjo çështje çortazi dhe kjo politikë dëshkimore nuk është në përputhje me qëllimet e dënimit, që ta parandaloj fillimisht kryerësin, më pastaj shoqërinë e tjerë e tjerë. Dhe që në një farë forme do të jap një mesazh që drejtësia në një mënyrë ose tjetër, ndoshta përmes ndëshkimit po funksionon. Kove të fundit po shohim raste të tilla, Gzim, a është një mesazh ndoshta sepse në të kaluarën nuk kemi parë dënime të tilla. Çfarë na thot kjo? Fillimisht nëse e shohim do të thonë nëse flasim vetëm për dënimin e shqiptuar, ajo çfarë aktualisht dim në kuptim të trajtimit të dispozitave ligjore në kuptim të rastit konkret, atëherë mund të themi se ende nuk e dim ndoshta në detaje, për shkak se ende nuk e kemi akt gjykimi në formë të shkruar të gjykatës për këtë azë me këtë rast. Do mbetet të shitet edhe akt gjykimi se si është arsyetuar. Mirë, po do thotë në raste të tjera kur shohim do thotë rastet që ndodhin vepra penale nga persona të caktuar të cilët kanë pasur probleme me ligjin vazhdimisht, çortëse këtu kemi një dështim të institucioneve të sistemit të drejtësisë. Dhe përpos kësaj, do të thotë fillimisht në kuptim të trajtimit të rasteve aktuale që më pastaj ndikojnë në recidivizëm, është shumë problematike edhe fakti se qytetarët mbajnë në mënyrë të pakontrolluar armë pa leje dhe që kjo situatë do të çortë azi paraqet edhe një rrezik për shoqërinë që definitivisht se duhet të adresohet. Mirë, po në këto situata ku recidivistët vazhdimisht përfshihen në këto vepra penale, përgjithësia kryesore i bie sistemit të drejtësisë, veçanërisht gjykatave, për një politikë ndëshkimore jo adekuate që është kritikuar vazhdimisht. Kur jemi këtu, sidomos këto ditëve të fundit, për mos thënë edhe vitin e fundit, vendi ynë është po karakterizohet, Gzim, me disa raste dëmtarje që nuk i kemi parë në këtë numër, sidomos në vendin tonë. Nëse flasim për zinxhirin e drejtësisë, ku po qalon? Fatkeqësisht do të thotë edhe numri i vrasjeve që kemi parë ditëve të fundit është jashtëzakonisht i madh dhe kjo definitivisht se paraqet dërgoni mesazh pasigurie tek gjithë qytetarët. Në kuptim të institucioneve, institucionet fillimisht duhet ta kenë parasysh se edhe qytetarët duhet ta kenë parasysh se nuk mund të merren masa në kuptim të një shteti policor. Nuk mund të jetë Kosova një shtet policor që çdo 2-3 metra ki nga një polis do të krijohet një farë gjendje lufte. Do thotë kjo nuk është treguar metodë efikase në asnjë shtet të Bashkimit Evropian dhe përgjithësinë shteteve të moderuara, shteteve bashkëkohore. Mirë po, ajo çfarë kërkohet është në secilin rast kur gjykata trajtojnë një vepër penale, fillimisht ta trajtojnë me profesionalizëm dhe efikasitet, dhe në rastet kur një person ka një rast penal, mos të pretë rast i ti me vitet të tëra që të trajtohet nga ona e gjykatës, mirë po që të jetë një drejtësi efikase që dërgon mesazhin se këto raste do të thotë gjykohen nga sistemi i drejtësisë, do të thotë institucionet veprojnë për këto raste. Dhe në rastet kur kemi dënime, dënimet duhet të jenë dënime meritore, ashtu siç e përcakton edhe Kodi Penal i Republikës së Kosovës, që të synoj arritjen e qëllimeve të dënimit në atë mënyrë që përpos individit të dërgoj mesazh edhe tek shoqëria që të njëti duhet të friksohen ligjit nëse përfshihen në vepra penale. Mënyra do të nëse i shohim në një numër të konsiderueshëm të rasteve, se cilat kanë qenë dënimeve, sikurse në vepra penale kundër jetës së trupit, ashtu edhe të korrupsionit e tjerë e tjerë, ndoshta këto dënime në raste të caktuara më tepër kanë shërbyer si stimulim që qytetarët të përfshihen në këto vepra penale në një farë forme të trimnohen
ndaj ligjit, sësa që kanë shërbyer si parandalim që të njëjtit të përfshien në rastet e kësoj natyre. Dhe që situatë do tëtë kur kemi persona që në një farforme morin guximin që ndoshta të dolin edhe publikisht dhe të krenohen me numrin e veprave penale dhe sistemi drejtësisë në 10 raste ka marrë vendim. Por në asnjë nga pyetjet, një person të tillë nuk e ka dërguar në burg, çortëzi paraqet një dështim të sistemit të drejtësisë, i cili duhet të trajtohet. Dhe kjo dhe shumë dështime të tjera janë arsye pse është kërkuar veteng. Pra, nuk luftojmë dukurit negative në sistemin të drejtësisë përmes kritikave ad hoc, të cilat nuk funksionojnë në një shtet ku sundon ligji, mirë po definitivisht përndens dërmole së reformave të thella siç është ajo e vetingut dhe reformës në Këshillin Prokurial të Kosovës. Gzim, kam edhe një pyetje të fundit, kuve të fundit është shtuar, po them, numri i seancave të cilat po mbahen për krime lufte dhe sigurisht që keni edhe një vlerësim për këtë çështje, i kemi përsjellur përse afërmi ku ka përpos dëshmitarve të prokurorisë speciale kemi parë që dëshmojnë persona të cilët kanë qenë prezant aso kohe, po bëhet fjalë sigurisht për krime lufte në luftën e fundit në Kosovë dhe të cilët janë lajmëruar dhe janë shfaqur vetë duke i parë të akuzuarit përmes ndoshta përmes lajmeve dhe ekraneve. A mendoni që duhet sa më shumë bashkëpunim edhe me qytetarët dhe ngritjen e akta akuzave kurveç të kenë mbledhur fakte? Në kuptim të rosteve konkrete, ndoshta nuk duhet i paragjykoj se për këtë vendimores meritore se si do të vendos gjykata në këto roste. Mirë po, nëse shohim kronologjikisht trajtimin e rasteve të krimeve të luftës, atëherë mund të themi se në trajtimin e këtyre rasteve fillimisht ka dështuar un miku, më pastaj e uleksi dhe më pastaj edhe vendorët dhe prokuria speciale. Dhe në një farforme edhe prokuria speciale krahas mosefikasitetit të saj me resurset që ka, po ashtu nuk është përkrahur mjaftueshëm nga asnjë qeveri në atë mënyrë që të forcohet trajtimi i rasteve të krimeve të luftës. Kemi parë ide të ndryshme deri tek ajo që të themelon ndoshta në tribunal ndërkombëtar për rastet e krimeve të kryera ndaj shqiptarëve, mirë po nuk kemi parë veprime konkrete të mjaftueshme për të ngritur efikasitetin në Prokurinë Speciale të Republikës së Kosovës, e cila është adresa e vetme që Kosova mund të kërkojë llogari për rastet e krimeve të luftës. Fatkeqësisht do thotë kur e kemi publikuar një raport se përket trajtimit të rasteve të krimeve të luftës, ne kemi po raste që ka pasur familjar të viktimave të krimeve të luftës që në asnjë rast nuk janë marrë në pyetje për rastin e tyre, për familjarët e tyre. Pra ka pasur një farë lloj amnistie përmes mosveprimit. Dhe që sikur të kishte një çështje proaktive, siç po e përmendni edhe ju, do të rritin ndoshta edhe bashkëpunimi i qytetarëve dhe edhe qytetarët do dëshmonin, do të kishin para se gjitha çfarë do dëshmonin familjarët e viktimave dhe që definitivisht se çdo kohë e kaluar në trajtimin e rasteve të krimeve të luftës e bën më të vështirë hetimin dhe gjykimin e këtyre rasteve për shkak se vdesin dëshmitarë, ndoshta ngatrohen edhe gjërat, zhduken prova e tjerë e tjerë. Për këtë arsye, po ritheksoj se adresa vetme duhet mbetet prokuria speciale që duhet jap shembull se është një prokurori që me kompetencë trajton rastet e krimeve të luftës dhe që definitivisht e njëjta duhet të përkrohet edhe nga ana e institucioneve të tjera. Zim, faleminderit shumë për kohën që ndat për këtë bashkëbisedim. Kënaqësi. E vazhdojmë edicionin me lajme të tjera, janë rikthyer pritjet e gjata në pikat kufitare të Kosovës, sipas qendrës për menaxhimin kufitar, sot pritjet më të gjata janë në daljet të Merdarit deri në 3 orë, ndërsa pritjet për hyrje janë deri në 10 minuta. Kolonat në Merdar janë mbi 1 kilometër. Tek Dheu i Bardh, pritjet për dalë nga Kosova janë deri në 75 minuta, ndërkaq hyrje deri në 10 minuta. Kolonat në dalje deri në 300 metra. Ju asilim edhe sot atmosferën e kalendarin ditor të festivalit të filmit dokumentare të shkurtër DokuFest, që ka nisur që disa dit në Prizren. Do të akalojmë njerë lidhjen tek kolegja Mirveta Agjami në Prizren, e cila na jep më shumë informacione. Mirvete, për shëndetje, që ka ka të reja nga Prizreni sot?
Atëherë, Blerta, faleminderit për lidhjen dhe kohën që jepni këtij edicionit të 22-të festivalit DokuFest. Jemi në ditën e 7 dhe 2 ditë na ka ngelur deri sa bie perdja dhe përmbyllet edicioni 22-të festivalit DokuFest. Unë sot këto minutat që ju më dhatë në dispozicion, do të fokusohem tek turistët dhe vizitorët që kanë ardhur nga vende të ndryshme të botës. Do të flas pra me Elona Berishën për të diskutuar me të se nga i kemi mysafir dhe çfarë ju intereson atyre në Prizren dhe më gjerë në kuadër të festivalit DokuFest. Elona, përshëndetje Elona, faleminderit që gjete kohë në këtë vlukë pune që keni tashmë. Faleminderit juve për ftesën. Elona, që kur kanë filluar të vinë mysafirët në qytetin e Prizrenit, sa kohë para se të filloj DokuFest? Po zakonisht kemi pas mysafir që kanë ardhur prej datës 2-3, edhe dhe më thonë, po kemi ende mysafir që po vinë, pra numri shtohet e shtohet çdo ditë, e në të njëjtën kohë ka dhe mysafir që kthehen, pra rinë 4-5 ditë ndoshta dhe pastaj kthehen, po janë këtu për me po atë gjallërinë e qytetit edhe të festivalit. Nga i kemi mysafir? Zakonisht edhe shumica janë prej Evropës, po kemi edhe mysafir prej Turqisë sidomos edhe Azis të largë, po të njëjtën kohë edhe prej Amerikës. Çfarë ndihme kërkojnë në hospital? Zakonisht ne i asistojmë, do më thonë edhe i ofrojmë transportin ku vinë prej aeroportit deri në Prizren, që me pas sa ma letë për me u orientu në Prizren, po të njëtën kohë gjithashtu edhe i sigurojmë hotelet apo shtëpit që kanë mendet gjatë festivalit, edhe për ndryshe për shembull ku mui me dhonë sugjerime se ku me shku për me hangër drekën apo mëngjesin, po të njëtën kohë edhe vendet ma të frekuentume të Prizrenit. Thatë që i keni më shumë nga Europa, janë mysafirë që vinë për herë të parë, apo rikthehen sërish? Kemi, dhe më thonë, kemi dy lojët, dhe më kemi edhe mysafirë që kanë ardhur për herë të parë, edhe deri tash komentet edhe, dhe më thonë, prej ftyrës po mundesh me vrejtë që janë duke u kënaqë, po kalojnë një kohë shumë të mirë, po të njëjtën kohë kemi edhe mysafirë që janë këtu që 15 vite edhe ashtu, gjdo vite me të për impresionohen edhe me energjinë e festivalit edhe me DokuFestin për gjithësi. Tha që keni numër të madhë të mysafirëve në qytetin e Prizrenit. Hotelet, me sa kam parë unë gjatë vizitës që kam bërë në qytetin e Prizrenit, nuk kanë më vende. Si pi apo i akomodon? Po kemi po, dhe me thonë, numri total për afërsisht është 250 mysafirë që i kemi po këtë vit, që është shtu numri në krasi me vite tjera. E në ndërkohë me hotelet kemi pas marrëveshje edhe dhe më thonë puna ka fillu gati një vjet në atë aspektin që jemi marrëvesh me hotele për një kohë gjatë ku kemi qka që mysafir që kanë marrë të ju edhe dhomat janë rezervu për një kohë shumë të hershme se sa për me e ditë që gjdo mysafir ka me pas një vend për me qëndru. Për mes telefonatave tha që keni kontraktuar dhe shtëpi karakteristike të qytetit, sa shtëpi keni kontraktuar deri në tani dhe sa po ju pëlqenat? I kemi rreth 12 shtëpi që jemi në bashkëpunim me ta, ku zakonisht janë shtëpi që janë ofër Shadërvanit apo në rreth të Prizrenit, ku edhe mysafirët kanë shumë lehtë për muqas në për kinematë ndryshme që i kemi, në për vendet ndryshme, kështu që edhe ata kanë bërë shumë të kënaqëm, për gjithashtu dhe bashkëpunimi me shtëpia vazhdojnë ende, dhe më thonë tashë sa vite. Kanë kërkesa për gastronominë, çfarë ju pëlqen më shumë të i kërkojnë këshilla nga ju? Po, zakonisht kërkojnë me provu ushqime tradicionale, sidomos mysafir që vinë nga vendet largëta, po sidomos edhe të Evropës. Kemi edhe kërkesa ndryshme që për shembull ushqime vegetariane apo diçka, po jemi të gatshëm për me ndihmu në çdo aspekt. A i asistoni ato në kinema për të parë filmat dhe dokumentarët? Zakonisht po, zakonisht japim hartën e Prizrenit ku i kemi edhe të shënuar ku janë kinematën dhe çfarë lokacioni, po dhe të njëjtën ku i kemi në dispozicion edhe vullnetarë tonë që janë të gatshëm edhe mi asistu mysafirët edhe mi dërgu deri te kinemaja. Kanë ngelur vetëm edhe dy ditë, zonjusha Berisha, cili është disponimi mysafirëve që kanë arë që ditën e pa? Po brehen që janë ashtu si të mërzitëm, po me çdo kënd që po bisedojmë, po thënë që ka kalu shumë shpejt edhe ka qenë shumë festival hektik në atë aspekt, po po shpresojmë që kanë marrë edhe vitin tjetër edhe që më vazhdu. A kanë marrë pjesë në Dokunajt ose në aktivitetet të tjera, workshope, punëtori? Besoj që po është, do më thonë, zgjedhja e gjdo mësafire që me shku në për workshope, po edhe gjithashtu në për Dokutox, edhe në për filma.
ka mysafir që thatë kanë ardhë disa herë në qytetin e Prizrenit. Po ato e kanë mësuar sa do pak qytetin? Po, po, për shembull, kur i thëjmë që më shku afër Aurorës, apo do ku kino në din, ose edhe kino lume në gjitha, dhe më thonë, e kemi ma letë në atë aspekt edhe për me orientu. Mysafirët kanë ardhë individualisht apo të në grupe? Disa kanë ardhë, më thonë, si vetë të dytët, po disa kanë ardhë edhe individualisht. Dhe tani po bëhemi gati drejt për fundimit të dokufestit. Çfarë mesazhi prisni të përçojnë të mysafir nga gjithë bota jashtë kufive të Kosovës? Po shpresojmë që kanë më fol mirë në aspektin që kemi lënë përshtypje të mira edhe kanë kalu mirë, në aspektin që edhe vitin tjetër edhe vitet e ardhshme që kam mbajt dokufesti që më pas edhe më sa më shumë mysafir edhe mund të dëgju dhe më thonë Prizreni edhe Kosova për këtë festival. Keni lokalizuar vetëm në Prizren dhe rrethin apo edhe jashtë Prizrenit mysafir? Jo, i kemi vetëm në Prizren, që më pas të qasëshme edhe kinemat edhe filmat. Falinderit shumë, zonja Bej. Falinderit juve, kalinderit. Blerta, këtu po e përfundojmë të lidhje në lidhje me mikpritjen në qytetin e Prizrenit në edicionin 22 të dokufestit. Nëse të intereson diçka tjetër, unë jam në dispozicionin tënd. Mirëvete, ju falenderoj shumë edhe sot që sollët gjitha këto informacione për dokufestin, sikur se keni bërë edhe netëve të kaluara, por edhe për shumë aktivitete tjera kulturore që po zhvillohen këtyre ditëve në qytetin historik të Kosovës. Faleminderit. Ju sjellim tani disa nga lajmet kryesore nga bota. Të paktën 36 persona kanë vdekur dhe dhjetra të tjerë janë lënduar pas një zjarri shkatrues që përfshiu rajonin Maui në Hawaii. Këtë dhe një blok tjetër të përgatitur nga redaksia e botës do të mund ta ndiqni në vazhdim, ne do të shihemi sërish nesër. Zjarret e furishme të ndezura nga erërat uragane ka shkatruar qytetin historik të Lahaina në ishullin Maui të Hawaii. Mbi 36 persona vdiqën në qarku në Maui, thanë zyrtarët. Sistemi spitalor i vendit është mbi ngarkuar me pacientë të djegur dhe njerëz që janë helmuar nga tymi. Gjaditës e djeshme, ka pasur raportime se disa njerëz u hodhën në ocean për t'i shpëtuar flakëve që lëviznin me shpejtësi. Roja bregdetare e Shëbas tha se shpëtuan dhjetra njerëz nga uje. Kryetari i bashkisë qarkut Maui tha në një konferencë shtypis se shumë shtëpi dhe struktura biznesi u shkatruan plotësisht. Zyrtarët thanë se është ende e vështirë të përcaktohet shkalla e vërtet e dëmit në vend dhe kanë paralajmëruar se numri të vdekurve mund të rritet. Rreth 2100 njerëz janë zhvendosur. Presidenti i Malit të Zi, Jakov Milatovic, i ka dhënë mandatin Milojkos Paiqit, liderit të partisë Evropa Tani, për formimin e qeverisë vendit. Si president i Malit të Zi, besoj se kemi nevoj për një qeveri politike reformuese, pres që ky proces të jetë gjithë përfshirës, ka thënë ai. Mali Zi ka nevoj për një qeveri stabile. Në procesin e konsultimeve kam respektuar kompetencat e mia kushtetuese. Konsultimet paraqesin një shembull të mirë të përmirësimit të praktikës politike dhe jam i bindur që kemi të kaluar qasjen formaliste të së kaluarës. Këto konsultime kanë kontribuar për një pjekuri demokratike. Qëllimi përfundimtar është një mal i zi demokratik, ndërsa askush nga pjesëmarrësit në konsultime nuk e ka vënë në dyshim antarësimin e malit të zi në Bashkimin Evropian, ka thënë presidenti Malazias. Që u konaçno opredeliti nashu budućnost. Në mënyrë eksplicite, kam kërkuar nga të gjitha entitetet politike që të deklarohen nëse e përkrahin ndonjë kandidat për formimin e qeverisë dhe emri i Milojkos Paiqit u bë i qartë, tha presidenti Malazias. 44. vlade Crne Gore bude gospodin Milojkos Paiq. Qeveria e ardhshme e Malit të Zi e udhëhequr nga Milojkos Paiq do të jetë e 44-ta. Një kandidat në zgjedhjet e ardhshme presidenciale të Ekuadorit, Fernando Villavicencio, u vra në një aktivitet të fushatës në kryeqytet, pasi një përshkallëzim të kjeprurës i dhunës dhe krimit ka përfshirë vendin e Amerikës së Jugut. Presidenti ekuadorian Guillermo Lasso u zotua se vrasja nuk do të mbetet e pandëshkuar, duke thënë se krimi organizuar ka bërë një rrugë të gjatë, por pesha e plot e ligjit do të bjerë mbi ta.
Villa Vicencio u qëllua dhe u vrat teksa po largohej nga një tubim i fushatës në një shkollë në veri të kryeqytetit 10 ditë përpara se rundi i parë i zgjedhjeve presidenciale të mbahej më 20 gusht. Ky lëshvënës në asamblenë kombëtare kishte folur hapur për korrupsionin dhe dhunën e shkaktuar nga trafiku i drogës në vend, duke thënë për medje në muajin maj se Ekuadori ishte bërë një shtet narko, ndërsa ai propozoi të drejtonte një luft kundër asaj që ai e quajti mafia politike. I armatosëri dyshuar u vra nga policia pas një shkëmbim zgjarri me personelin e sigurisë, tha zyra e prokurorit të përgjithshëm të Ekuadorit. Në një deklaratë në X, e njohur më parë si Twitter, prokuroria ka nisur një hetim për sulmin ku plagosën 9 persona, duke përfshirë një kandidat tjetër për asamblenë kombëtare dhe 2 oficer policie. Më vonë policia tha se 6 persona ishen arrestuar gjatë bastisjeve në lagjet e Quintos dhe se trupi i Villa Vicencio ishte transferuar në morg për autopsi. Vendet nordike janë përballur me stuhin Hans, e cila ka shkaktuar shkatrim të gjerë në të gjithë rajonin ditët e fundit. Në Suedi, përmbytjet shkaktuan dëme në qytetin turistik të skijimit Are, duke shkaktuar rrëshqitje dheu dhe duke dëmtuar rrugë dhe shtëpi. Në Norvegji, rrëshqitjet e dheut quan në evakuime. Këto pamje tregojnë përmbytjet e përhapura në Doka. Ndërkohë, diga e lumit Gloma ka shpërthyer pjesërisht dhe ka bllokuar hidrocentrale. Autoritetet fillimisht menduan të hidhnin në erë një pjesë të digës për të parandaluar përmbytjen e komuniteteve, por ideja u hoq pasi uji më vonë e depërtoi vet digën. Drejtoria Norvegjeze e Burimeve Ujore dhe Energjisë përmirësoi paralajmërimin e saj për përmbytjet dhe rrëshqitjet e tokës nga ngjyra portokall në të kuqe për pjesë të Norvegjisë jugore. Kryeministri norvegjez vizitoi zonat e prekura ku deklaroi se kur shiu do të ndale do të filloj një sfidë tjetër. Uji duhet të dalë jashtë, tha ai. Dy persona janë vrarë dhe 7 të tjerë u plagosën në një sulm të raketave ruse në Zaporizhjet e Ukrainës. E në Donjecku e kontroluar nga Moska nga një predh artillerie e cila goditi një ndërtes 2-4 u vra një fëmijë dhe u plagosën 2 të tjerë. Nga Ministria Mbrojtjes Ruse treguan se forcat e saj rrëzuan 2 dron Ukrainas pranë Moskës. Na naših zapadnih granicah. Ministri Rus i Mbrojtjes Sergei Shoigu po e cilson pranimin e Finlandës në NATO si një faktor serioz destabilizues, dhe se Moska zyrtare duhet të përforcoj kufijtë e saj perëndimor. Në anën tjetër, Polonia ka njoftuar se do të dërgoj 2000 trupa në kufirin e saj me Bielorusin, për të ndaluar kalimet e paligjshme dhe për të ruajtur stabilitetin. Varshava është bërë gjithnjë më shqetësuar për zonën kufitare, që kur qindra mercenar të Wanger mbërriten në Bielorusi muajin e kaluar. E për fuqizimin e mbetutjeshëm të Ukrainës po kujdesen SBA-t, të cilat treguan së fundmi se do t'i sigurojnë atyre edhe 200 milion dollar armë dhe municione për të ndihmuar në mbajtjen e kundër ofenzivës së Kievit. Shtetet e Bashkuara dhe Kanadaja kanë lëshuar sanksione të reja kundër Bielorusisë me arsyetimin për abuzime të dyshuara të drejtave të njeriut dhe mbështetje të Rusisë në mes të luftës në Ukrainë. Në Rumani, tani e tutje do të përdoret inteligjenca artificiale në operacionet apo misionet malore të kërkim shpëtimit. Ekipet emergjente nga Maramureș gjatë këti viti janë angazhuar në më shumë se 100 misione kërkim shpëtimi. Disa muaj më parë, këto ekipe kanë nisur përdorimin e 3 droneve, ndërsa tani kanë një aplikacion i cili mendimin e inteligjencës artificiale i përpunon shumë shpejt të dhënat dhe pamjet e regjistruara që janë dërguar nga pajisjet e mençura për të zbuluar koordinatat apo pozicionin e vendndodhjes së atyre që kanë nevojë për ndihmë. Dronët, këto të dhëna dhe imazhe i dërgojnë në qendrën emergjente apo drejt për drejt tek ekipi që ndodhet në teren. Ky sistem i analizës së të dhënave do t'i bëj intervenimet shumë më efikase. Rumania është i vetmi vend në botë që e ka të licencuar qendrën kombëtare për kërkim shpëtim me dron dhe përpunimin e të dhënave me ndihmën e inteligjencës artificiale. Qyteti italian Pisa nisi festimet për ditëlindjen e 850 të kullës së saj të famshme të anuar.
Ishte në ngusht 1173 kur u vendos gurthemeli i kullës së kambanës së katedrales së Pisës. Festimet që janë planifikuar gjatë 12 muajve të ardhshëm do të përfshin hyrje falas në të gjitha monumentet në Piazza del Duomo të Pisës, me përjashtim të kullës e cila është duke ndriçuar dhe do të mbyllet për arsye sigurie nga ora 23:30 deri në orën 24. Gjithashtu mbajt dhe një koncert falas nga pianisti iranian Ramin Bahrami me pjesë nga Bahu, Beethoveni, Mozarti, Brahmsi dhe Chopini. Një sërmnismash janë planifikuar gjatë vitit për të shënuar 850 vjetorin e kullës.